Tre civilu vranë nga granatimet ruse në rajonin e Hersonit në Ukrainën lindore dhe një tjetër humbi jetën në Donetsk, than zyrtarët rajonal. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se tre personat e vrarë në Herson kishin shkuar në dyqan për të bler ushqime. Unë do të doja të mbështes të gjithë qytetet dhe komunitetet tona që janë subjekti sulmeve brutale terroriste, tha ai në një videofjalim. Shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura ukrainase tha se forcat ruse po përqendrojnë përpjekjet e tyre në kryerjen e ofensivave drejt limanit Bahmutit Avdiivkas, Marinka dhe Sharktarks në rajonin e Donetskut. Gjatë 24 orëve të fundit, Rusia lëshoi 5 raketa dhe kreu 12 sulme ajrore mbi qytetin e Hersonit. Forcat ajrore të Ukrainës kryen 6 sulme në bazat e përkohshme ruse, ndërsa raketat dhe artileria ukrainase goditi një depo municioni dhe dy stacione të luftës elektronike. Ndërkohë, Rusia ka bombarduar Ukrainën më shumë se 40.500 herë që nga fillimi i pushtimit të saj në shkurt të vitit 2022, sipas ministrit të Brendshëm Ukrainës, Ihor Klimenko. Granatimet kanë shkatruar më shumë se 152.000 banesa ndërtimi që nga fillimi i luftës, raportoi ai. Megjithatë, ushtria ukrainase